doja ta bënim pak më të thjeshtë, ndoshta ke ndonjë recetë kështu se njerëzit i duan pak kombinuara edhe e kanë si më praktike kur ja u sugjerojmë. Ndonjë recetë shumë si tani si mëngjesin gjatë ditës. Do më lejosh të them disa stimulator organik ose natyral që janë bimët, pastaj të kalojmë edhe formën e dyrave? Po, patjetër, po. Vetëm se duhet të them minutazhin që kemi edhe 6 minuta që ta menaxhosh. Okej, atëherë një nga bimët më të mira të efektshme në qarkullimin edhe të gjakut, edhe të rezistencës ndaj stresit dhe të gjitha problemeve është ginkgo biloba, sepse permision qarkullimin e gjakut në trup, rrit nivelin e oksigjenimit, fokuson personin të jetë më mirë. Pra ginkgo biloba është një. E dyta është rozmarina. 30% të nivelit të kujtesës e shton rozmarina krahasim nga çdo lloj ilaçi tjetër nëse përdoret në vazhdimsi dhe permision vigjilencën, qartësinë mendore të njeriu, sepse niveli i acidit rozmarik që ka ajo dhe sidomos acetilkolinën që është neurotransmetuesi për kujtesën, e ka pikërisht rozmarina ose ndjeka e rozmarinës. Ashwagandha redukton nivelin e stresit, kortizolit, dhe bën edhe rezistencën ndaj tensionit në nivelit të lartë të presioneve që ne kemi. Kurkuma, që është element shumë i mirë, është mentja, çaj mentes, apo dhe vaj mentes, vaj livandos, edhe vajrat esencial, sepse rrisin nivelin e kujtesës kur përthithet apo dhe vëmendshmërisë. Kemi pastaj kërpurdhat medicinale dhe kemi disa suplemente bimore që mund të jetë astragalus. Është për shembull tirozina që mund të përdoret, mund të përdoren ekstraktet e gjesit të argjinares, se shumë efektiv, rhodiola. Pra këto janë në efektet më të mira. Tani, midis të tjerave që u thoni, çfarë mund të përdorim ne nga aspekt, duhet të kujtojmë disa vajra që është vaj arës. Vaj arës është komponent kyç të omegës 3, permision elasticitetin e enëve të gjakut sistemit nervor dhe bën oksigjenimin e trurit. Pra vaji i arës është shumë efektiv. Vaji i lirit duhet përdorur përveç vajit të ullirit, vajit të avokatos. Pra nga një lugë çaj në ditë të paktën sepse redukton inflamacionin që lidhet me depresionin, me humbjen e kujtesës. Midis të tjerave, nëse ne do themi se kush janë disa nga recetat më të mira për të përdorur, unë mund të them për shembull, bie fjala për mëngjesin, po them çajra. Si tani si mëngjesin, po. Po, përzimja e disa çajrave që ti po thua. Në opinionin tim më e mira do ishte për shembull për përqendrimin, edhe për kujtesën, edhe për momentin e leximit, edhe për të hequr nivelin e stresit, do ishte për shembull një konsumim i ginkgo bilobës, pastaj një gode çaj të rozmarinës, të gërshetuar me një shufër kanellë, të përzier me pak mjaltë dhe të shtrydhur pastaj një gjysmë limoni. Kjo është një e para. E dyta, kemi për një kujtesë akoma dhe më të fortë ose një kujtesë të mirë, mund të kemi çajin e boronicës, të thatë, pra të egër, të përzier me çajin e xhinxherit ose me xhinxherin e zier, me kanellën dhe me mjaltin. Kemi një lëndë ose një smoothie që mund të përdorim, është për shembull pak boronicë të freskët, pra një fixhan, një banane, sepse ka nivel të potasiumit dhe rrit dhe nivelin e magnezit, një lugë gjelle fara liri, një lugë çaj plur të kakaos, dhe një gotë qumësht ose një fixhan qumësht të bajames ose të kokosit dhe një lugë çaj ose kafe e vaj të kokosit. I fusim në një blender dhe i përdorim. Nëse do të kemi një nivel të antistresit, nëse kemi stres të larta, mund të përdorim një ashwagandha, një çaj të kamomilit bashk dhe përzierje e çajit kamomilit me pak shafran në fund dhe pak mjalt. Gërshetimi i ginkgo bilobës me ashwagandhën është permision e rrit kujtesën deri në 25% në 8 javë kur është bërë tek Gazeta e Neuroshkencës një studim. Element tjetër kush është? Konsumimi i çajit të xhinxherfilit, të trumzës dhe kjo kërpulla Lion's Mane, e cila mundet të konsumohet dhe veç dhe pak kakao e përpunuar. Pra hidhet brenda në një gotë ose në një frulatur që mund të konsumohet, por kryesisht më është më mirë çaj trumze, çaj xhinxheri dhe pak kakao. Pra një majluk kakao që mund ta konsumojmë dhe po të ketë mundësi edhe pak vajin e kokosit. Këto mund të jenë receta. Nëse do receta të tjera ose diçka tjetër. Shumë interesante. Tani, përveç se të gjitha ushqimeve, bimëve, vajrave që rekomanduat dhe që ishin shumë të vlefshme për këdo. Ka dhe elemente të tjerë që funksionojnë trurin. Rituale të tjera, mënyra të tjera përveç ushqimit. Po, shumë mirë. Atëre, po, kush është? Atëre, për mendimin tim, një element i mirë është esja në natyrë. Hesja në natyrë 20-30 minuta është vërtetuar që ul 35 dhe 45% nivelin e stresit dhe të problemeve të sëmundjeve mendore. E dyta, kush është element kryesor? Që ku qojmë në mëngjes, orën e parë në qoftë se ne nuk merremi me telefonin, pra nuk merremi me teknologjinë, rritet 25% kujtesa. Dhe po ashtu, pra 23% nga Universiteti i Stanfordit. Pra vetëm
një mos mbajtja e telefonit të mëngjes ose hapja e telefonit të mëngjes. Element tjetër kush është? Në qoftë se ne punojmë sidomos në kompjuter, në telefon, çdo 20 minuta duhet bëjmë 5-6 minuta pushim. Sepse në qoftë se nuk e bëjmë këtë, ngarkesa do jetë më e madhe. Tjetër, ne tham hesja, leximi. Leximi është nga elementet kryesorë sidomos në darkë. 5-6 faqe është nga elementet kryesorë për të arritur. Frymarrja, rregullimi i frymarrjes, stabiliteti i frymarrjes. Pra që ne mund të marrim pra një frymarrje të thellë, sepse ka shumë lloj formash për të bërë frymarrje. Kto janë nga elementet më të mirë të cilët ne mund të bëjmë, aktiviteti fizik, mund të bëjmë këtë dushin ose vaskën në qoftë se mund ta kthejmë në një mjek. Me një formë aromaterapia duke hedhur disa nga vajrat esencial ginger, livando dhe kamomilë dhe duke hedhur kripën Epsom brenda që ka nivele të larta sulfatit magnezit që ndikojnë në lëkurën tonë në sistemin tonë mendor. Pra shumë e mirë dhe pak ushqim mollë, pra te kjo mund të bëjmë disa terapi të akupunkturës, pra me anë të këtyre gjilpërave të vogla, mund të bëjmë haloterapi në një terapi të kripës, dalin në bregdet, dalin në natyrë dhe komunikimin nëpërmjet njerëzve. Edhe këto të tjera. Pra mund të jetë disa nga këto elementet, falja, lutja, meditimi, patjetër që janë elementë të shëndetshëm.